Partia Demokratike propozon ndryshime kushtetuese dhe ligjore për ndërprerjen e menjëhershme të mandateve të deputetëve dhe zyrtarëve me të shkuar kriminale në Shqipëri apo jashtë saj, dhe ndalimin e zgjedhjes apo emërimit të këtyre personave në të ardhmen. Partia Demokratike propozon që ndalimet kushtetuese dhe ligjore të përfshin personat që kanë llogaritë të hapur me drejtsinë e vendeve të tjera, do të ndalohen të kandidojnë apo të mbajnë funksione publike të gjithë personat të cilat janë në proces e hetimi apo gjykimi në vendet e Bashkimit Evropian apo shtetet të tjera në lidhje me kryerjen e krimeve të rënda. Paketa e dispozitave që do të propozojë Partia Demokratike garanton që personat me rekorde kriminale që përdorin identitet të ndryshuar, të dyfisht apo të shumëfisht, të mos futen në parlament apo në organet e tjera të pushtetit. Për këtë, do të verifikohen shenjat e gishtrinve. Shqiptarët meritojnë të kenë të zgjedhur dhe zyrtar publik me integritet të lartë dhe me sjellje etike të lartë, në përputhje me praktikat konsoliduara të vendeve demokratike si Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Partia Demokratike propozon testin e drogës për zyrtarët e lartë. Kjo platformë që i paraqitet sot publikut dhe Komisionit Parlamentar për Dekriminalizimin do të shërbejë për hartimin e ndryshimeve ligjore dhe kushtetuese, duke filluar nga sesioni i ri parlamentar, bazuar në modelet më të mira e më të forta euro-amerikane. Ligji italian, i njohur si Ligji Severino, do të jetë boshti i këtij propozimi. Por ky model do t'i përshtatet situatës dhe kontekstit të rënduar shqiptar të gradimit me pushtet të personave me rekorde të tmerrshme kriminale që i kanë shpëtuar dënimeve për shkak të dëbimit dhe deportimit për në Shqipëri. Dekriminalizimi është preje vullneti politik. Ky vullnet mbështet çdo ndryshim kushtetues dhe ligjor dhe zbatimin e tyre. Çdo përpjekje për të zbutur apo zvarritur dispozitat që do të propozohen, siç ka bërë deri më sot qeveria, është dere hapur për kriminalet. Kjo është kundër interesit publik dhe kërkesave të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Shqiptarët nuk meritojnë një tjetër raport ndërkombëtar që konstaton praninë e kriminalëve në parlament, pushtet vendor dhe administrat. Kjo platform ja heq këtë njollë turpi shqiptarëve. Faleminderit.